Leti nga kuzhina në jerejt, sot ka vendos, me ndo me juve, një recet të përgaditjes longut, kur përgaditim pitalka, buk pogoqe, ose buk të nxehta në shtëpi. Përbërës të qërani vëjtë një, jam dy specat kuqe i pjekni, i qërani, tri qep të një mosë të reja, një lukë të mesme me kryp, një lukë të mesme fora djeksa, një shmand, një shlagzane për ndryshe hupla ose ojk, 4-5 lukë gjellës me kos. Bismillah, fillojna me përgaditjen. Morëm specat edhe ja largui në bishtin. Edhe me thora, milon, bëhet shumë i Shishem, unë ja lo thorat, pra. Edhe me qenë, së mburë ka specat djeksa, veç edhe ma mirë, bashkë knoqim. Kur janë djeksa, me këni nërvuj mja qitë. Thorat e djeksa, heqë. I ndojnë akështu në fije, që ka krakon 7 zonë që kjo speca. Kërkoj falje i specë se nuk e kom ditë, kom pjekë. I ndojnë akështu pro specat, si kurse hajvorin kër të përgatitim. Edhe morëm thiken, i grina, specat e pjekura. Një langë shumë i Shishem për kurat eftofta tashti pash të knoqë. I kemi e gri specat, i qesim në një en. I morëm tash qept e reja ose të njuma. I gri në pashtu. I kemi gri edhe qep të një ma im, i qesim tek specat e kuqe. Qesim kosën. Shlaksane, ose hopla, ose ojkë. Një shmand, shmand ka gjithkon, si në Kosovë, si në Shqipëri, si në Gjermani. Edhe gjithkon me ndaj, pra që ka. E morëm kripen edhe farat e djeksa. I përzinat të gjithë përbërësit së bëshko. Nuk ka lëngë maj Shishem që bëhët kështu për një mëngjes me pogoqët nxehtë ose bukë të nxehtë, si dhe mos në vikend. Provoni, keni me po. Ne për vete gjithë mund nga ka marru kështë në maime. Si kur me ma qitë që ta, tashti është fjolla. Ma pora e ho që ta longën me bukë nxehta. Se më ma prej një këngjë edhe më ma rejsh ku ma qitë për pora, thamë faleminderit. Hajde ko longu jonë për ndryshe të nxymi, kemi thome, ka oma jonë i themi. E leni në një plastik, që ka jo të pranë shambullë. Edhe keni në frigorifer, lëngë tepër i Shishem.
neve na bëf të mirë e juve që provoni po ashtu, ja vlen ta provoni një lëng shumë e shishëm me shije fantastike. Faleminderit për përkrahen që ma bëni, komentet e bukura e deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nxehtës. Ju them, miru pofshim!